Përshëndetje miq të nderuar të emisionit Trovita. Kësaj radhe kam kënaqësinë t'ju informoj përmes këtij emisioni edhe përmes bashkëbiseduesve tan për një risi. Risia është se shoqata joqeveritare Sosvita tashmë ka filluar të funksionoj edhe me një qendër rehabilitimi ku personat me nevoja të veçanta dhe të gjitha ata që kanë mundësi të ushtrohen ose të merren me aktivitete fizike mund vinë në këtë shoqat e me këtë mund jo vetëm të zbaviten, të takohen, por gjithashtu edhe të bëjnë ca ushtrime për cilat ndoshta në vende tjera nuk kanë pasur mundësi të bëjnë për shkak të nevojave të tyre specifike. Se si do të funksionoj dhe po funksionon kjo qendër rehabilituese pranë Sosvita, ne do të mësojmë nga kryetari shoqatës Ertan Shaqiri. Ndërimet e mia Ertan, thatë se ju nuk do ndaleni dhe me të vërtetë nuk po ndaleni me aktivitetet të cilat po ndihmojnë socializimin e personave me nevoja të veçanta. Dhe ashtu siç ju kam premtuar, emisioni Provita ose gazetaria e emisionit Provita do ju vizitoj çdo herë kur ju keni nevojë për ne, por gjithsesi kur keni edhe risi. Pra, konkretisht për çfarë krejt po bëhet fjalë, çfarë qendre është, kush krejt mund të merr pjesë dhe si po funksionon? Do të thotë u bo realitet kjo ëndër e imja që personave me nevojat veçanta në shekullin 21 të vjen një ditë më e mirë për personat me nevojat veçanta, e hapëm edhe këtë qendër për rehabilitim për herë të parë në qytetin e Shkupit, ku kanë mundësi antarët e shoqatës Sosvita, të cilët janë antarë, e kanë mundësinë për herë të parë pa pagesë të ushtrojnë. I kemi tre fizioterapeuta që të të miren me personat me nevojat veçanta. Është një knatësi, është një nderë që Zoti më ka vequar mu në këtë tokë që t'ju ndihmoj personave me nevojat veçanta. Këtu me sa pash, pas ka mjaft pajisje. Ka interesim, apo jo, po vinë qytetarët me nevojat veçanta për të ju vizituar, për të takuar fizioterapeutët dhe normal për të marrë terapisja. Dhe kjo është një farë lloj terapie, nuk është vetëm aktivitet fizik, apo jo? Çdo ditë po shtohet interesimi kësaj shoqate, çdo ditë po shtohet antarësia në këtë shoqatë dhe më gëzon fakti që personat me nevojat veçanta erdhi koha që të drejtohen me një qendër, me një shoqatë e cila i ka ambicet e veta të larta, do thotë si që e kam thënë çdo herë ku Zoti të na jep shëndet dhe durim se do të bëhet gjithçka për personat me nevojat veçanta, vetëm e vetëm me punë, me sakrificë e arrin qëllimin në këtë botë. Kur mos thohet se zbohet në këtë shtetë, sidomos mos thonë që zbohet, gjithçka u bajke. Vetëm e vetëm vullnete dhe dëshire dhe punë. Do të thotë, kam shpresa të larta. Ertan, si është orari i këti ose kësaj qendre për rehabilitim? Është të gjdo ditë, gjatë tërditës, gjatë fundjavëve, apo si e keni para parë? Orari punës është prej të hanën deri të premten, prej ora 9 në mëngjes deri në ora 5, në ora 17. Edhe është një knatësi, dhe me thënë, kur bën një lutje një antar për neve, kur bën një lutje një person që i duhet drejtim, e ndjej një knatësi shpirtërore, të them këtë, se Zoti më mundësoj
këtë ditë ta arri. Inshallah dhe projektet më të rëndësishme dhe të vinë së shpeti për personat me nevojët veçantë. Atëra dhe një çështje tjetër, cilët persona krejt mund vinë, se jo të gjithë apo jo që ka nevojat e veçanta, mund të vinë këtu. Ne pak më vonë do flasim edhe me fizioterapeutët për detajet dhe informacionet që i takojnë fushës, lirish mund të themi të mjekësisë. Kemi edhe fëmijë apo jo? Kemi fëmijë, kemi në moshë, vinë nana, vlezër që kanë mundësin të vinë, edhe i them atyre nanave që janë me fëmijë të sëmur në shtëpi, mës t'i lanë t'a nashkaluar në shtëpi, trinë në shpi, po të dalin dhe ti shoqërojnë ata njerëz të veçantë me shoqëri të veçantë. Dhe krejt për fond, diçka që mendon se është me rëndësi të theksoni, ju e dhatë apelin që fëmijët mos rrinë në shtëpi të humbin kohë, sepse mund të bëjnë këtu edhe ndonjë lloj rehabilitimi, apo jo, sidomos për ca diagnozat të caktuara. Ato diagnozat e ti tregon vetë, po, fizioterapeuti, atinë ti jetë ajo pjesë, Zoti ju nderoft, Zoti ju dha shëndet, bolë që gjdo herë jeni afër neve dhe i thras të gjithë ata të cilet kanë shpirt human që që dalin në ndim personave me nevojët veçanta të ven një dit se këta pajisje që i shifni këtë janë nga njerës human me shpirt, jo vetë me para, me shpirt. I falemderoj të gjithë ata të cilet kanë kontribuar për hapjen e kësaj qendre. Edhe besoj se nuk duhet është më katë rinë kotë këtu, kur kanë mundësi, se ju vetë ushtroni, apo jo, Ertan, ju kam parë, por nuk e di sa do keni tani qef, ose thënë më sakë do jeni hapur, që kamera dhe që inqizom, pse jo, që të avëni me dje se ndoshta me këmë jeni pak më i dobet, por funksiononi dhe punoni, apo jo, edhe ushtroni. Do në tëtë, gjdo herë kam thënë edhe të ta themë se dishkam kanalë, Zotin, këtë botë, ama shumë ma shumë ka dhamë. Motivin, qëka e kam, do të thotë, me 4 fakultete njeri, nuk ja japë dorën, nuk i dërzohem. Falim derit, Zotit. Urime suksese, e ne tani do të qëndrojme ende këtu për të takuar dhe për të biseduar me fizioterapeutët që janë të angazhuar këtu dhe të cilët janë këtu për personat me nevojat të veçanta. Faleminderit nga ana juve, faleminderit gjithve, i thrasim të gjithë personat që janë në shtëpi të dalin dhe të ushtrojnë të bëjnë një shoqëri ashtu siç e kemi para parë, Zotin inshallah na mundson. Faleminderit shumë. E ne shikues të nderuar, si që ju paralajmëruam, tani do të bisedojmë edhe me fizioterapeutët të cilët funksionojnë dhe të cilët janë të angazhuar këtu dhe janë këtu për personat me nevojat të veçanta në gjdo kohë që do të të gjatë 5 ditëve të punës, ata janë këtu për personat që ka nevojë për ushtrime normal të sugjeruar nga vetë fizioterapeutët, nga se, si që thamë, normal personet me nevojat të veçanta kanë ca ushtrime specifike të cilat mund t'i bëjnë, por jo të gjitha dhe me qenë se ne jemi laik, ne dualim këtë që ta shpjegojnë vetë fizioterapeutët. Pra që ndroni me emisionin Provita. Muas, si do e kishit komentuar punën tuaj në këtë shoqatë dhe rëndësine e kësaj qendre për rehabilitim? Në shoqatën tonë përparësi kam pacientet me paralizë cerebrale, gjithashtu pranojmë edhe paciente me hemiplegi, paraplegi, hemiparesë. Paralizat cerebrale është një
çrregullim neurologjik. Ky çrregullim ndodh si pasojë një dëmtimi të trurit të pazhvilluar të fëmijës, që ndodh në tri faza: fazën para lindjes, domethënë gjatë zhvillimit të fetusit, gjatë shtazanisë gjatë lindjes dhe në vitet e para pas lindjes. Ky dëmtim mund të ndodhë si pasojë e infeksioneve në tru. Kemi disa lloje të paralizës cerebrale, nuk është vetëm një lloj. Domethënë varësisht se cila pjesë e trurit është e dëmtuar, kemi paralizë cerebrale spastike, të cilët pacientët kanë ngurtësi të muskujve, kemi paralizë cerebrale ataksike, paralizë cerebrale diskinetike, kemi edhe disa lloje të tjera të paralizës cerebrale, domethënë që çrregullime të tjera kemi, kemi çrregullime, mund të shfaqen edhe çrregullime mentale, çrregullime intelektuale, çrregullime me probleme me të shikuarit, me të kuptuarit, me të folurit. Kjo sëmundje është sëmundje e ndërlikuara, prandaj kërkon çasje multidisiplinare. Trajtimi duhet të fillojë sa më shpejt. Një ndër trajtimet kryesore të pacientëve me paralizë cerebrale është fizioterapia. Në këtë çështje edhe do të ndalemi sot pak më gjerësisht dhe normal duke na shpjeguar në gjuhën pak më të kuptueshme për të gjithë neve, për të gjithë popullatën. Konkretisht i përmenda diagnozat, por a mund të na thoni domethënë cilën fazë të diagnozës mund të vinë, cilët persona mund të vinë, cilat ushtrime mund t'i bëjnë, apo jo, se ne këtu po shohim aparaturë, por normal ne erdhëm këtu për të na treguar se cilët pacient çfarë krejt mund të ushtrojnë dhe ku është benefiti i vizitës së tyre në këtë qendër? Jo vetëm për të shëshuar, apo jo edhe thjesht për të marrë me aktivitet fizike, por është një farë lloj trajtimi nëse nuk gaboj. Fizioterapia është e para, nëse fillojmë për nga numërimi, që në vitin e parë duhet të fillojmë me fizioterapi. Sa më herët që të fillojë trajtimi fizioterapik, do të ketë edhe rezultate. Konkretisht, çfarë terapie ose çfarë trajtimi? Mund të sharoni kështu pak më në mënyrë pak më të kuptueshme për ne, do të thonë bëhet fjalë për atë për të ndihmuar që të hecin, të përdorin këmbët apo gjymtyra të tjera apo si? Konkretisht kineziterapia luan rol kryesor dhe ushtrimet kineziterapike. Pacientët i ushtrojmë me ushtrime kineziterapike, ushtrime balansi, ushtrime ecje gjatë rastëve me elongata. Cilës moshë më shtrej për tashmë, se po sa është hap, apo jo? I kemi gjithë moshët, kemi fëmi, prej moshës 4, 5, 6 vjeç, kemi moshët të shtirë, kemi, dhe më thonë, gjitha moshët janë prezent. A lojre tjera të terapisë, edhe sa në fakt edhe masaja e thjesht ndikon në spaku nëse nuk gaboj në zbutjen e dhimbjeve? Në shoqëtan tonë kemi edhe masazhere të punësuara dhe do më thonë në trajtim luan rol edhe masazhe, do më thonë kemi edhe masazh të regullë, përveç ushtrime kineziterapike edhe masazh. Besoj që janë të ndarë oraret për meshkuj për gratë, apo në këtu nuk është problem një qështje tjilë, sepse gjithë vinë për të trajtuar. Si funksionon kështu? Nuk është problem kjo, se gjithë vinë për rehabilitim, po kemi ne edhe fizioterapeut e femër, kemi edhe masazhere e femër edhe fizioterapeut, kështu që kemi edhe për femër edhe për meshkuj. Patët pacientët e parë të cilët fillua ti trajtoni ose ti ndihmoni? Kemi filluar që javën e kalumë, dhe më thonë, shoqata është hapë që të djapë, dhe kemi fillu me rehabilitim që javën e kaluar, dhe dita ditës numri i pacientëve veç poshtohet në shoqatën tonë, që dhe më thonë se në shoqatën tonë rehabilitimi është falas për antarët e shoqatës. Me qenë se vendosëm që ju të nasë sharoni vetëm diagnozat të cilat mund të trajtohen këtu, një fjallë ose një mesaj për fund të kësa interviste të shkurt, se pastaj na pret edhe fizioterapistja tjetër, e cilja do të na flet konkretisht dhe do të na sharon konkretisht për mënyrën e trajtimit. Ja, apeloj të gjithë prindërit që fëmijët e tjerë që janë me paralizë cerebrale të fillojnë sa më shpejt me trajtime fizioterapeutike. Fizioterapia është një ndër trajtimet kryesore në diagnozën e sëmundjeve të paralizës cerebrale. Faleminderit Mas. Faleminderit. E ne do të qëndrojmë këtu edhe mëtej për të takuar dhe për të biseduar edhe me fizioterapeutën tjetër, e cila e di se ka emrin Ajnor, por për detaje duhet të qëndroni dhe të na ndiqni deri në fund të terminit për këtë emision. Ajnor, si po ndihesh tani kur je në këtë qendër, je fizioterapeute, je këtu për bashkëqytetarët tanë me nevoja të veçanta, i trajton ata, kështu me radhë konkretisht, fillimisht
si po ndihesh e më pas do na sharroni se cilat janë ato trajtimet të cilat u ofroni gjithë këtyre pacientëve, pse jo edhe klientëve, qytetarëve që ka nevojë. Po, faleminderit, çfarë herë, si që tha dhe me thonë edhe kolega, ka dy javë që kemi filluar me punë, se cila ditë do me thonë të interesu pacientët, vetë se shtohet numri pacientëve. Unë marë pjesë këtu do me thonë si fizioterapeute. Trajtimi i pacientëve me paralizë cerebrale do me thonë ne i përdorim metodat të ndryshme, neurozhvillimore, si që janë metoda e Bobatit, metoda e Vajtës, si të shumë metoda tjera të ndryshme që përdoren për menaxhimin e pacientëve me paralizë cerebrale. Pacientët që vinë me pak me raste më të rënda, që e kanë vështirë të komunikojnë, e kemi edhe ne më vështirë të punojmë me ato, sepse duhet bashkëpunimi pacient me terapeutë shumë i rëndësishëm. Qëllimi jonë është të përmirësojmë gjendjen funksionale të pacientit, që t'i kryejnë obligimet e përditshme pa ndihmën e askujt. Do me thëmë, varet prej pacientit ka rastet të ndryshme, ka pacient që kanë gjendjen më rënd, ka pacient që me të vërtet kanë shumë, do me thëmë, rastet e leta tregojnë më shpejt rezultat, edhe pse normal edhe rastet e rënda që janë nëse punojmë fort çdo ditë me terapiat që duhet, terapiat specifike që janë për këto pacienta, ka rezultat, ka përmirësime. Mjekët zakonisht thonë diagnostikimi i hershëm, por edhe trajtimi i hershëm i shumë problemeve shëndetësore shumë më lehtë trajtohet. A do thotë kjo se edhe qytetarët të cilët ndoshta pak më herët vinë këto ose vizitojnë edhe qendrat rehabilituese apo jo tjera të cilat funksionojnë përmes fondit sigurimit shëndetësor, është ndryshe nga kjo, po megjithatë të njëjtin qëllim e kanë. A do thotë kjo se sidomos mosha më e re ose fëmijët nëse vinë me kohë, mund të kenë rezultat gjatë trajtimit të tyre? Po, normalisht. Do me thonë, kisha apelu deri te prindrit që fëmijët, sa më herët fillojnë, fëmijët që kanë, do me thonë, janë të diagnostifikuar me paralizë cerebrale, duhet sa më herët të fillojnë, si që tha edhe kolega, më herët, të fillojnë me ushtrime specifike që të ketë rezultat më të shpejt, do me thonë, krejt varet nëse fillojnë trajtimi sa më i hershëm, aqë më shumë ka rezultat. Ne kemi edhe personat të cilët nuk janë ndoshta me shumë pengesa gjatë lëvizjes, por kanë probleme, ndoshta duhet të trajtohen edhe me terapi fizikale, por nuk kanë mundësia. Mund vinë për shembull edhe personat tjerë që ndoshta nuk llogariten në këtë pjesë të qytetarëve me nevojat e veçanta, por kanë probleme me gjymtyrët, kanë nevojë për shembull nëse jo me karroca specifike për ndihmesa tjera për shembull. A mund të vinë këtu apo ndoshta është pyetje për Ertani, po megjithatë besoj që në kuadër të kësaj qendre edhe ju mund të përgjigjeni. Po, domethënë kena varet krejt prej sidomos për gratë tona më të mëshuara. Po, kemi edhe trajtime domethënë për pacientat kështu përveç pacientat që janë me nevoja të posaçme. Varet do me thonë prej diagnozës pacientit, varet qëfar problemi ka pacienti, kemi trajtime ndryshme. Nuk do me thonë që vetëm me pacientat me nevojat veçanta, punojmë edhe e kështu me pacientat ndryshme. Base është qendër rehabilituese vullnetare, ma mërmenja që tani nuk është për gjithë, por mund të vizitojnë apo këtë qendër edhe gratë tona më të moshuara që ndoshta s'kan pas mundësi të shkojnë për qendra tjera rehabilituese. Në shoqatën tonë, përveç pacientave me paralizë cerebrale, pranojmë edhe pacienta që kanë probleme me muskujt apo dhimbje muskujsh gjatë aktivitetit që i kufizon, do me thonë, nuk munden të bëjnë aktivitetet përdishme për shkak dhimbjeve në qafë, si që janë spondiloza, smundje lordoza, skolioza, këto të gjithë diagnozat, do me thonë, trajtojmë edhe muskuj, bëjmë edhe kështu trajtime. Dhe kreta përmbydhim këtë intervistë të shkurt edhe me ty Ajnure, cili do kishte me qenë mesajji ju ajnë në drejtim të shikuesve të emisionit Provita, sa i përket qendrës për rehabilitim në kuadër të Sosvita. Në shoqatën tonë, do me thanë, kena edhe femra të punësuara për masaj, edhe për trajtime, si që tash edhe maherët. Ato që kam probleme, do me thanë, me ditë që kena edhe femër këtu që trajtojmë.
Që mos të ngurojnë, po, që mos të ngurojnë, po. Faleminderit Ajnure, unë ju uroj punë të mbarë dhe suksese dhe besoj që çdo punë dhe angazhime juaj këtu do të sjellë sukses për personat me nevoja të veçanta. Faleminderit shumë edhe juve. E ne tani të shohim se çfarë krejtë do kemi mundësi të xhirojmë dhe besoj se do e takojmë do një bashkëqytetar tonin, do një qytetar i cili është këtu për të trajtuar, por normal të shohim se sa do kemi mundësi të xhirojmë. Zmije Gjemi, erdhët këtu, si e kishit komentuar ju këtë trajtim? Unë falemderoj këtë asociatë shumë, që edhe afër jam këtu me shtëpi edhe po më ndihmon për këtë gjendje që jam. Të kom. Cilën diagnozë ke? E kom protezën kom edhe osteoporozën e qashtu. I bën ushtrimet? I bëj ushtrimet edhe po më ndihmojnë besa. Po më ndihmojnë mirë. Jo me knasë që sa ditë që vi, 7 ditë sot që vi mirë jam. Ju presim mirë, ju thirën, vetë erdhët, apo si funksionon? Jo, e ding në zonja tjera, gra tjera? Me në këtu, në këtë shëqat, jo me antarësume dhe jo me interesu dhe afer po më konvenon, po vi falem dirit shumë, pritja e mirë, kretë, puna e mirë. Nuk ju pengon? Jo, kur gjo s'po pengon, shumë mirë. Keni pas përvoj me fizioterapeutet tjera? Kom pas në përbaja, në për spitale. Shumë mirë, gjendja mirë këtu, mirë ishin. Nuk kanë ai hala bashkë ato me rrimë që duhet për terapi, po për fillim bollësht. Mirë që e thatë, besoj se ndoshta do i sigurojnë. Ishallah do zoti para dhe namaz. Dhe një mesazh për gratë tjera? Gratë, kush janë të interesume me kësi loj smundje, le të vinë, le të urnojnë, mirë pritun janë që to. Faleminderit edhe juve, që më vësot, faleminderit. Shkojmë. Shnet këtyne që po ponojnë, zotë ju zoft, në të hajrit. Vetë vini, vetë shkoni, duke mund? Afer jam këtu shumë, vetë shkoj, me shtagë vi, me shtagë shkoj. Mirë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tani shikues të ndëruar, derisa ne bashkë me Valonin, kameramanin tonë, që ndruam në hapësirat e SOS Vitas ose Qendrës për Rehabilitim, takuam edhe Bujarin, i cili po pret rend për të trajtuar. Bujar, si e? Mirë, faleminderit, ju sini. Mirë, super, të prit rend, shojmë. Kështë që po pret rend, për çka po pret rend, Bujar? Po, unë kam qenë shumë pasiv, kam qenë, edhe në moment që kuptova që Erdani ka qelë, do më tonë, rehabilitim, erda të më thanë që të aktivizona pak edhe do është zotë i shala kam sukses. Konkretisht, ke fillu që do ditë veshë, cilat trajtime po i bënë, se peshof që je në regullë, po me këmbët disi? Po. Cilin probleme ke dhe në shfarë të trajtuar? Une jam me paralizë cerebrale, edhe do më thanë vi që dy javë gati vi këtu për ditë, mu ozi ka lëj ushtrimeve, streq, se jam konë shumë pasiv, dhe më thonë njëherë mi shbloku nervat, muskullat, që tana me mujtë mi forcuve. A e ke ndinë të një dadim seriosisht? Se pas e ke qenë pasiv dhe... Normal që mas shumë kohë që kum njësë mu aktivizu, është një përqindje shumë e vogël, po, edhe ajo është sukses, normal që me si e ndjenë edhe atë përqindjen, është sukses. Po, ka, mirë është. A thaqë se keni qenë pasiv, me moshje i ri, mashallah. Qëfar do i kështë thënë të rinjeve tjerë? Tashmove që është edhe papagese dhe tjeshtë është me fizioterapeut dhe është apostafat për personat me nevojat e veçanta që e dalon nga qendra tjera rehabilituese? Ju kisha thënë që... mundësisht, do më thanë, sa ma shpeta gjenë kohën që të vinë, edhe do më thanë,
ta gjejnë veten edhe të kenë sukses, definitivisht nuk rrihet pasiv se shkon dëm të vetë vetës. Që me në që edhe rëtoni në i ka mundësu që me ardhë këtu dhe me thanë mund gjallë pak edhe me kuptu vetën që duhet më pa tjetër që mund gjallë me hecë për para se nuk shkon vëqë ashtu pasiv edhe vëqë e ingurt. Por edhe socializimi e vëtë vetën apo jo? Normal, normal edhe ajo është pjesë po. Bujar, unë tash do ju përshëndes, do ju lë që të hynim rënda, të ushtroni me fizioterapeutet këtu, dhe njerë, sincerisht, të dëshiroj sukses në trajtimin. Sa do që i vogël le tjetë, spaku është një nisme, apo jo? Normal, normal, jo. Falënderit. Besoj që tash ma dhe muazi është në prit, mua të më prit, t'ja fillojna edhe... Edhe suksese, suksese, po. Faleminderit Bojar shumë. Këtu shikues të nderuar, do të ndajem nga ju, se me të vërtet nuk dua më tepër të qëndroj në këto hapësira, sepse jo që nuk është kënaqësi për mua, se po takoj njerëz, po ndoshta ca prej tyre ngurojnë, por edhe po marr kohën, do me thënë, incizimi. Kështu që unë ju lë këtu, duke ju përshëndetur nga qendra për rehabilitim në kuadër të SOS Vita, dhe shpresoj se patët çfarë të dëgjoni, dhe normale shifemi të hënën e arshme. Deri atëherë, shikues të nderuar, mirëmbrëmje.